Fenomeni i konsumimit të drogave të ndryshme nga rinia shqiptare rendit vendin tonë në nivellet europiane. Trendi i pirjes të drogave të reja apo të vjetra është në rritje. Ky fakt u bë i ditur nga përfaqësues të Agjencisë së Bashkisë së Romës për toksikodipendencën dhe ambasadori italian në Tiranë Saba Delia, gjatë çeljes në Tiranë të zyrës për varësinë nga droga, e cila do të funksionojë në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës. Ky është një manifestim konkret përmes të cilit Italia tregon afërsinë dhe ndjenjat për Shqipërinë. Ministria e Jashtme italiane ka ofruar ndihmën e saj ekonomike në mbështetje të projektit me një kontribut prej 770.000 eurosh, ndërsa kostoja totale e tij është 870.000 euro. Nuk mund të kemi një qytet të shëndetshëm pa qytetar të shëndetshëm. Dhe nuk mund të kemi qytetar të shëndetshëm në rast se nuk do të luftojmë shkaqet e këtyre plagëve apo sëmundjeve sociale. Pa edukuar të rinjtë dhe pa kultivuar tek ata të kuptuarit se stili dhe mënyra jetesës janë faktor vendimtar për një jetë shëndetshme. Zyra Tirana do të orientojë të rinjtë në risk se ku duhet të drejtohen, ndërsa do të sensibilizojë komunitetin mbi substancat narkotike, rreziqet, mënyrën e marrjes si dhe varësinë që krijohet nga drogat.